Në momentin që si të vishë të ambasada, veç jep kuptim me, me pas se ka procedura shumë. Në momentin që vjen dush një dit me upë me bërë një termin. Asa ndaj dokument mas dokumenti janë ofër 3 dokumente që duhet mi ofru për të një ambasadë. Unë për njësë nga pej prajarimit dhe që kom një biznes që e moj, me gjitha procedura që një kom tregull ta, që paguj të atime, i kom ofër 9 viza edhe të naherët njëtën rutinë. Kthesh me ko, shkon me ko. Oshtë te për te për diçka që ka të ndodhë me neve këtu, si Kosovë. Po shpresoj që po shko edhe në vende tjera ka po eci, po sikur te na nuk po ndodh. Po ai nuk mundesh më gjithë se topin tën pe gjun një tjetrit aty, po kryesisht është më marr pak më tepër me çto punë qeveria. Na pedim punën e liberalizimit vizave që po presim janë këtë vit në atë. Po shkoj tepër gjatë tu prit. Koha po ec. Na veç metem. Kërko. Si Kosovë, rinia janë 17 vjet tu prit para dyrëve të ambasadave. Nuk kem nevojë me dal jashtë kërka as për punë. Kemi punë ball këtu, me dashmë. Po me ta punësin me dal me hec, me pa do të me ecë edhe pak më tepër jashtë me pa që çka kanë mundsuar në përvende të tjera. Un po shkoj po inspirona prej Turqisë, Gjermanisë, Zvicrës, në Itali. Inspirona atje dhe gjoj vetën Kosovë me punu. Këtu kur të vjen dush me pris disa të ambasadës Zvicrës. Nuk është në rregull. Një javë dit me të hub, me mbledh dit një javë dit i humbje kohë. Prej 5 deri sa të vjen, kur të vish këtu, prit në rend edhe shumë palide, se me pas me kone ca këtu me thot, non deri në 12 nuk të merë. Atëherë na pedim që është një termin, po as terminit nuk i përmban vetë, që është bo pak e tepërt. Ne kemi arë për një vizë për qunin, që ka me lujtë jashtë shtetit, kanë menu klubi, mi quë në Orland, po si duket nuk po funksionon mirë këtu diçka në ambasadë, edhe kemi arë badjava, kemi nëzirë dokumenta, kemi bo sigurime, edhe prapë si prapë po këthe më ropan, po në i rezultat. Po, shumë procedura gjata, ndoshtë edhe të po nevojshme, po jemi mundu, mi nëzirë, mi kompletu dokumentat, ti po së parashtysh për të ardhën e fëmijëve tonë, mirë po, ne po mundohem ato pa kushtet që kemi, po shteti po në nëllë. Po niko, ata që ne kemi zgjedhë dhe që kemi besuë, për më nëllë heq, po më doket që jo sa duhet jenë ka bojnë për njerëzit që i kanë votu, për poplin që po hek ka shumë dhe së ponalet të hek, edhe sëllë. Niko, këta liberalizimi në vizav nuk e bojnë se jenë të nashqit, po më doket, si popull. Jenë të nashqit asë sa po ka nevoj për shtetet e huja me në marë, së kërë Gjermania që po ka interes me në marë. Kështu që këtë bojnë liberalizimi, s'ka asë kush më shku moj ashtë. Vishë nëse shkojnë plesht, mi po thmit e vetë. Se rinia i kishkaj, dikush me viza, dikush pa viza, ti bo pazare me ne.